A ka gara reale në PD, flasim për kryetarin? A mendoni që ka gara reale apo është e përcaktuar se kush do të jetë kryetari? Jo, më them që duhet të ketë, po nuk pati ne jemi do bëjmë gabim fatal. Gar do ketë, po në fund do fitoj Lulzim Basha. Gar do të ketë, po në fund do fitoj Lulzim Basha. Tha zoti Alibali. Unë respektoj shumë mendimin e zotit Alibali, e ndjek gjithmonë. Por unë shpresoj që të kemi mundësi që të kalojmë veten. Edhe sidomos këto sherret e kohëve të fundit, sepse nuk kemi as edhe një zgjidhje tjetër. Tani unë jam ndoshta më i vogël në moshë dhe në përvojë, por nuk mund të më ishni iluzionin të patën atë idealin për të parë një parti politike ndryshe. Nisun nga ato që kemi ndërmarrë në 9 shtator, në 18 vjetor. Po po erdhi sërish Lulzim Basha në krye të partisë, do jetë, mund të jetë ndryshe apo do jetë e njëjta? Tani, në qoftë se do të hapësh debatin te kjo mund të rri dhe një orë tjetër. Jo, jo, ky është debati kryesor në fakt se. Jo, sipas me në këtë moment nuk jemi duke folur për emrat përveç. Në qoftë se më pyet mua, unë besoj që zoti Basha bëri një hap pas, sakrifikoj nga interesi ti personal për të dhënë një mundësi bashkimi, nuk ndodhi. Tani unë nuk kam as edhe një lloj drejte të them që ai nuk ka drejt ka një kandidoj. Unë besoj që pas në shtatorit ai tregoi që nuk po bënte një betejë për vete, po për të siguruar një tarmë më të mirë për demokratët. Edhe koha sipas me e provoi këtë. Okej, okay, nuk po bënte betejë për vete, po për demokratët. Me mënyrën se si u trajtua gjithë çështja. Mua më vjen shumë keq, më shpresoj që të ketë kandidat po të frytshëm, që të japi një alternativë, një platformë, sidomos, domethënë, unë besoj, Erla. Pastaj vota do t'i numëroj Jemin Gjana, sërish. Nuk është kaq e thjeshtë. Jo, jo, Jemin e numëroj gjithmonë. Është debati nga ana ime. Jemin e numëroj gjithmonë, është problem tjetër që puna e komisionit, zot. Është problem tjetër, është komision që shumica e komisionit është rithemelimi.